Ruth qëndroi i fshehur për 12 orë, askush nuk e vuri re. Ryan Ruth ishte në gjendje të qëndronte i fshehur në fushën e golfit për gati 12 orë. Askush nuk e vuri re praninë e tij dhe shërbimi sekret. Pranoi se nuk kishte kryer kontrole parandaluese, një gabim ndoshta i lidhur me mungesën e stafit ose me një vlerësim të gabuar. Megjithatë, argumenti ishte i pritshëm, hapësira shumë e madhe me bimësi dhe rrugë të hapura për publikun. Sipas manualit operacional, një ekip anti-sniper duhet i paraprijë personalitetit. Një ekip i dytë mbetet në radhë për të parandaluar surprizat nga pas, në mes elementet e eskortës, plus çdo pjestar i ekipit antisulm. Informacioni dhe hipoteza e një spioni, si e dinte Ruth për praninë e kandidatit. Një përgjigje ka dhënë një ish agent në media. Shikoni se çfarë bën Donald Trump pothuajse çdo fundjavë, luan golf. Megjithatë, pyetja që na shtyn të shqyrtojmë hipotezën e një spioni, skenari që duhet demonstruar, mbetet. Profili i Ryan Ruth. Shumë precedent dhe sjellje të paqëndrueshme. Një raport specifik erdhi nga një infermierje që kishte takuar Ruth në Ukrainë dhe kishte dëgjuar të përdorte tone kërcënuese. A mund të ishte ndalur më shpejt? Vështirë të thuhet. Ka shumë profile të sulmuesve të mundshëm në SBA. Është e njëjta gjë që ka të bëjë me sulmuesit masiv në shkolla. Këtë e pam disa javë më parë me masakrën në Georgia, të kryer nga një imitur, i cili ishte marrë në pyetje nga policia një vit më parë dhe në fund u gjykua si jo i rrezikshëm. A veproi vërtet vetëm? FBI në rastin që përfshin Thomas Crooks duhet të konstatojë nëse ka bashkëpunëtor, nëse ka ndonjë frymëzim të brendshëm apo më keq të huaj. Për momentin nuk ka asnjë informacion në lidhje me këtë. Pika hetimore lidhet me kërcënimet ndërkombëtare kundër Trump, me manovrat e mundshme për ta eliminuar atë, me hakmarrjen për lëvizjet e tij kur ai ishte në shtëpinë e bardhë. Irani përmendet shpesh në këtë drejtim. Synimet e Ruth. U deklarua se Ruth nuk e përdori pushkën e tij, një armë bler ilegalisht e pajisur me dy lbi. I vetmi që hapi zjarr ishte agenti i shërbimit sekret. Madje për momentin nuk janë ngritur akuza konkrete për sulm ndaj Trump dhe është saktësuar se manjati nuk ka qenë në vijën e zjarrit. Hetuesit duhet të punojnë ende për karakterin të kryen hetime, të mbledhin çdo të dhënë të mundshme për të rindërtuar të gjithë rastin dhe për të përcaktuar më mirë akt akuzën. Protokollet që do të shqyrtohen. Drejtori aktual i shërbimit sekret ka pranuar se është e nevojshme të rishikohen protokollet, taktikat dhe metodat e ndërhyrjeve. Përsëritja e episodeve kaq afër njëri tjetrit dhe me boshllëqe të qarta në rrethin e sigurisë kërkon një ndryshim vendimtar. Do të jetë e nevojshme të punësohet një forcë më e madhe, por edhe më e shkathët për të mbrojtur efektivisht rreth 40 personalitete që janë besuar agjencisë. Siguria kombëtare ka dhënë në dispozicion 1500 trupa dhe është e mundur që të përdoren burime nga departamente të tjera. Përshtati pamfletin nga Corriere della Sera.